Përshëndetje të dashur miq të Korsha Boom, jemi në episodin e 6 të podcastit Boom Sport. Ky podcast mundësohet nga Bledi Service Autokolor, Kafe Elzag, Hotel Gërmenji, Uj Pajko që na sjell në studio IDD SHPK dhe EK Real Estate. I falenderojmë të gjithë sponsorat për gjithë mbështetjen që na kanë dhënë në këto 6 episodet e para të këtij podcasti dhe shpresojmë që të vazhdojmë së bashku për një kohë të gjatë. Për të gjithë ju që doni të bëheni sponsor të emisionit ton, telefononi në numrin 069 58 558 në mënyrë që të bisedojmë dhe të gjejmë mundësia që të gjithë ata që duan të bëjnë pjesë e podcastit ton. Atëre Brendon, përveç sponsorave, unë do të falenderoj edhe një herë gjithë mbështetjen që na është dhënë në rrjetet sociale, në Facebook, në Instagram, në TikTok, të gjithë miqtë që na kanë komentuar, të gjithë shikuesit që kanë ndjekur që nga fillimi deri në fund podcastin. Deri në këto momente kemi arritur objektivat tona minimale, pra duket sikur podcasti tani ka marrë rrjedhën e dur dhe të gjithë janë sy e vesh për të dëgjuar se çfarë do të themi ne Brendon për Skënderbeun, sepse ne shquhemi që i themi gjërat ashtu siç janë. Patjetër, edhe unë dua t'i falenderoj të gjithë sponsorët natyrisht, po edhe të gjithë ndjekësit, komentuesit, të gjithë ata që i kanë bërë subscribe dhe natyrisht edhe ata që janë bërë së fundmi pjesë e podcastit me komentet, me opinionet e tyre apo dhe me subscribe. Të gjitha episodet mund të shikoni, ka një playlist në faqen e YouTube-it të Korsha Boom, aty mund të shikojnë edhe ata që nuk kanë humbur ndonjë nga episodet e mëparshme, mund të shikojnë të 5 episodet e deri tanishme në podcast në YouTube dhe mund të shikojnë aty, sidomos edhe ata që janë akoma të interesuar të shikojnë që tema e kur mbaron dënimi Skënderbeut vazhdon të rreq. I kemi shpjeguar të gjitha dhe ndryshimet e sistemit të ri të Superligës, të rregullores në episodet e kaluara, kështu që i keni aty dhe mund t'i klikoni dhe mund t'i shikoni. Atëherë Brendon, vim tek ndeshja, ai testi real me një ekip të kategorisë superiore, siç është ekipi Partizanit. Vim tek kjo miqësore e cila përfundoi 0-2 në favor të ekipit të Partizanit. Më hyr pak në analizën e kësaj ndeshje, çfarë peti, më pas çfarë pa shumë dhe më pas hym në detajet e ndeshjes. Atëre para se të nis analizën, dua të informoj të gjithë shikuesit dhe ndjekësit e Korsha Boom dhe të podcastit ton Boom Sport që për arsye teknike nuk mund të transmetohet dot ndeshja me Partizanin në stadiumin Gjergj Kuçikut Pogradeci për shkak të drejtave transmetimi që kishte kanali zyrtar i klubit Partizanit, Partizani Channel. Pra nuk mund të transmetohet dot në YouTube apo në rrjetet sociale për shkak sepse kishin të drejtat si televizion dhe normalisht në momentin madje edhe një video nëse hidhje në një moment nga ndeshja. Ja ta them unë Brendon, ishte sepse un po shkoja tek faqja e Korsha Boom që njerëzit po komentonin pse nuk e transmetoni dhe nuk ishte tek pjesa e live-it të Partizani Channel, ishte vetëm te kanali tyre zyrtar. Dhe në momentin që një tifoz special i cili është Ilir Vrenozi ishte përpara nesh dhe ai quhet për video që kudo ku është i shoqëron me video dhe në momentin që ai ka hapur videon për të marrë disa çaste nga ndeshja, Facebook e bllokoi më njëherë për shkak se të drejtat i takonin Partizani Channel dhe kështu ishte e pamundur sepse në një moment dhe ne u ndiem në siklet nga komentet që po bënin njerëzit, sepse ne ishim aty, nuk i kishim problem fare të transmetonin, por e dinim të punën e të drejtave të Partizanit Channel dhe vërtetuam duke është çështje të drejtash me copyright dhe pra çështje le të themi të drejtash transmetimi, pra që nuk vareshin nga ne në këtë aspekt. Por që besoj ndeshjet e tjera në rast se do zhvillohen Pogradec për shkak se aneksi siç e thamë stadiumi Skënderbeu e pamundson pak sa pjesën e transmetimit. Mbas ndeshja me Pogradecin, ndeshjet besoj se do të jenë në transmetim në Korsha Boom, në kanalin e Korsha Boom. U morën vesh që nuk e bëjmë dot për arsye të teknike është e vështirë për shkak edhe të kushte. Të thash që në fillim që na prishi puna ajo pjesa e stadiumit, sepse aty shijohet ndeshja. Jo në çështjen tonë më që s'po e transmetojmë dot, po ne tifozët. Te tifozët mos se shikojnë dot. Mirë, për gjithë ata nuk e di kush e kanë ndjekur Partizani Channel di që e kanë parë. Tash sot do flasim për ata që nuk e kanë parë, jam i bindur që na presin shumë. Partizani Channel nuk ndiqet as në Korçë, nuk e kap dot me antenë Partizani Channel. Jo, kam shtypjen mund të shikohet online në web. Ishte e vështirë për ta parë ndeshjen dhe kështu i kemi të gjithë sy e vesh për të komentuar se si shkoi ndeshja. Atëherë duhet thënë që Skënderbeu ditën e ndjeshme ndryshoi formacion deri diku në krahasim me ndeshjen e parë me Strugun, miqësorën e parë që luajt para të premten e kaluar në Korçë. Në port vazhdonte përsëri konfirmuar Marko Alia,
në katërshen e mbrojtjes vazhdonin dyshja e krave Evangeli dhe Shaqe, kurse në qendër të mbrojtjes dhe kishim për të parë debutimin e mbrojtësit Grek Lagonidis së bashku me Leshin. Kishim nga ana tjetër në mes fushë një treshje do të thoja unë fillimisht me Janaçi, me Drame, që ishte debutues Osman Drame, afrimi më i fundit i Skënderbeut. Kishte ulur në stol Bragën dhe nga ana tjetër Abubakar. Dhe treshja e sulmit ishte Bismarck në qendër, që ishte kapiteni i skuadrës, pra do të thënë që për momentin drejtuesit nëse ndeshjen e parë ishte Alia, këtë ndeshje ishte Bismarck. Më është pak çështje motivimi, ja japin Bismarckut. Drejtuesit për momentin stafi ka menduar që mbetet për të parë në fillim sezonit, po ideja për momentin është që Bismarck mund të jetë kapiteni i jashtëm i Skënderbeut në sezonin e ri, edhe për atë pjesën që the ti vjen nga një sezon i vështirë, probleme tek vllaznia e të tjerë dhe drejtuesit e kanë menduar dhe si formë motivimi këtë aspektin e Shiritit. Dhe në dy krahat e sulmit luajtën Diallo dhe debutoi Shkambi, lojtari i trinjve i Akademisë së Skënderbeut. Nuk kuptohet në frymën e asaj që kemi thënë, pra i rregullëri i famshëm i federatës, që ta shpjegojmë pak më vonë. Ndërkohë që nga ekipi Partizanit ne nuk është se kemi një listë të lojtarëve që luajtën, por vëmë re që 3-4 lojtarë takonin ekipit të Partizanit B, që ishte vitin e kaluar në militonte në kategorinë e dytë Po, në kategorinë e dytë futbollit shqiptar, ku luajti dhe me 4 lojtarë ishin 4 lojtarë të këtij. Jo, kishte emrat njohur, ishte Skuka, Jo, dakor, përveç emrave, po 4 ishin. Human që ka qenë në sezonin e kaluar. Në fakt Partizani ka pasur shumë largime, Bytyçi, Sembene, lojtarë të tjerë tuaj, Tanaskovski. Edhe Partizani është në një periudhë kantieri do thoya. Përpara se ty shtyte tek pjesa e analizës mbi ekipin e Skënderbeut, unë do ta them këtë, që pash që Partizani për mua është një ekip që do të luftoj për mos rënë kategoria. Nuk e shikoj Partizanin një ekip që do të tentojë 4 vendet e para. Kështu më duk. Pastaj deri tani me merkaton që është duke zhvilluar, nuk ka le të themi investuar në emra të bujshëm, ka marrë një trajner rumun që edhe ditën e dieshme e pam edhe në stadiumin e Pogradecit. Rumun ishte duke Po, trajneri huaj, trajneri Partizanit dhe stafi, dhe mbetet për të parë më pas kuptohet tecuria e skuadrës nga kryeqyteti në këtë sezon. Me sa duket investimet më të mëdha këtë sezon i ka Tirana dhe Dinamo, kjo për pjesën e kryeqytetit që do rivalizojnë besoj me Gnatian dhe Teutën gjithashtu që po investon fuqishëm për pjesën e katërshes lart. Mirë, kjo mbetet për të parë se duhet parë tecuria në Europë se Gnatias dhe Dinamo si do të përfundojë, po do ta cekin në pjesën e tretë. Te Dinamo mendoj se përfundon shpejt, por te Ignatia kam një farë shpresë, por që do ta diskutojmë te në fundit. Mos u nxitoj tani. Ideja është tek ndeshja, ka qenë një ndeshje që duhet thënë nuk ka patur një ritëm shumë të lartë, kuptohet skuadrat janë të ngarkuara, janë në javën e tretë të fazës përgatitore që kanë filluar kryesisht në fund qershor në fillim të korrikut, Skënderbeu në datën 1 korrik dhe Partizani pak a shumë në të njëjtën periudhë. Ka qenë një ndeshje do thoya deri diku e barabartë, në momente të caktuara herë dominim të njëri skuadrës, herë dominim të tjetrës, pra nuk ka patur një skuadër totalisht dominuese në të dy pjesë në të gjitha fazat. Një ndeshje vakët shumë. Një ndeshje edhe me raste të pastra sporadike, Skënderbeu ka patur ato 3-4 mundësitë e tij si pjesën e parë ashtu edhe pjesën e dytë, edhe kur ishte në dizavantazh 0-1 për ta barazuar. Nuk do të çoja fare rasta. Janaçi në zonë, Lagonidis me kokë, goditja nga zonë e Bragës, edhe Veliçkovski një rast me kokë në fund të ndeshjes. Pra kanë qenë disa momente edhe pjesën e parë. Nëse i të gjitha bashkë, këto mund të bëhet një rast flagrant, po duhet i mbledhësh gjitha bashkë, sepse për mua asnjë nga këto nuk ishte rast. Skënderbeu vuante shumë në pjesën e sulmit. Domethënë, ishte një Skënderbeu atipik do thoja, sepse organizoi mirë, dilte deri në fazën sulmuese dhe më pas në fazën sulmuese mungesi desh. Unë të çdo lloj gjë sepse duhet ti marrin pak lojtarë me radhë. Nuk dalemi pak tek mbrojtësi grek, të cilën dhe ne cituam edhe tek emisionet e kaluara në podcastin e kaluar, që duke një lojtar me shumë të dhëna të mira. Dhe na i tregoi edhe në fushë. Për mua, ai lojtar kishte të dhëna shumë të mira, vendosjen e kishte shumë të mirë, bllokoi 2-3 aksione të mira të Partizanit, vetëm forma e tij fizike duke sikur i tremte kundërshtarët, sepse kishte, si të thua, një masë trupore që dukej sikur bllokoheshin nga kjo gjë. Kishte një farë imponimi. Një farë imponimi. Është një lloj që ta lidh tamam iden me Upamecano'n. Jo në nivel, po Upamecano nuk është se është mbrojtës në nivel të lartë. Thjesht me praninë e tij, me fizikun e tij, bën që të fitojë ndonjëherë duele që duken thuajse të humbura. Dhe këtë cilësi kishte, sepse duhet të themi
që ishte dhe akoma është pas stërvitje, vetëm me 2 javë stërvitje, nuk është integruar me grupin normalisht. Dhe kam besim se ai lojtar mund të jetë një pikë e fortë sepse i kishte të gjitha komponentët e duhur për të qenë një qendër mbrojtës ideal për Skënderbeun në sezonin e ardhshëm. Unë do të qëndroja pak te kjo pjesë, pasi për mendimin tim duke parë shtatlartësinë e atij lojtari, duke parë faktin që sot në futbollin modern 25-30% e golave shënohen, mos them edhe më shumë se 30% në një rast caktuar, nga goditje standarde, pra nga goditje e këndit apo nga faullat, është një pjesë besoj që stafi teknik duhet ta punojë si skemë që të shfrytëzojmë shtatlartësinë e këtij lojtari, pasi dhe me Bismarck edhe me ndonjë lojtar tjetër besoj janë elemente sepse goditja standarde mund të zgjidhin ndeshjen, mund të japin pikë shumë të vlefshme këtë sezon, aq më tepër për një skuadër të re dhe që po vjen nga kategoria e parë si Skënderbeu, mund të jenë pikë jetike do thoja unë që mund të shfrytëzosh në këtë lloj mënyre dhe nuk duhet ta lësh këtë shans për mendimin tim modest, sepse nuk kemi natyrisht teknik futbolli, por që për mendimin tim stafi duhet ta punojë. Për të ngranuar të tilla lëvizje. Nga ana tjetër duhet thënë që edhe si u shnuan paksa pjesa e golave, se përmendëm ato 4-5 rastet mundësitë e Skënderbeut, ishte penalltia 11 metër që i shkaktuar nga Leshi, e fituar më shumë nga Skuka me eksperiencë në pjesën e parë. Deri te momenti penalltis Brendon Leshi ka bërë ndeshje shumë të mirë. Ndeshje të shkëlqyer, i vendosur perfekt në çdo. Edhe në ndërhyrje ishte mirë dhe madje pjesën e dytë për te atij momentit të 11 metrë që ka shtuar një gol në vijë fatale, pra një moment që Partizani mund të kaluar në avantazh të 2 fish në fillim të pjesës së dytë. Ka shtuar një gol të sigurt, do thoja unë, dhe më pastaj kuptohet pjesën e dytë ka pasur ndrime, duhet thënë që të dyja skuadrat zhvilluan ato ndryshimet e famshme, pra u ndryshua pothuajse e gjithë skuadra, tek Skënderbeu mbeti vetëm Leshi deri në fund, të gjithë formacioni ndryshua, por edhe tek Partizani shumica u ndryshua gjithashtu. Dhe goli i dytë ka ardhur rreth minutës së 83 nga një kundërshturm, një top i diskutueshëm i mbetur në hyrje të zonës, në qoshe të zonës së Repsis, një krosim drejt zonës dhe Humen i Partizanit i lënë i zbuluar në zonë ato momente nga mbrojtja korçare, ka shnuar dhe kanë poshtur portierin Dobjani, i cili kishte zëvendësuar Marko Alian, por që me thënë të drejtën, siç thej që këto raste të Skënderbeut nuk ishin të pastra, unë nuk më mendoj një rast të pastër të Partizanit, përveç asaj që hoqin vijë fatale Leshi, sepse s'pati ndonjë pritje as të Aliaj as të Dobjani. Faktin që Leri rastesh, ke 2 gola, po ke 2 gola, më çfarë diskuton tani? Po them është miqësore, në miqësore primare nuk është rezultati, po si u paraqiten lojtarët. Dalemi pak akoma tek lojtarët dhe diskutojmë pak për 2 mbrojtësit e kraut, Shaqe dhe Vangjeli. U aktivizua dhe Zenullari pjesën e dytë. Për mua, përsëri Skënderbeu do ta ketë të nevojshme që të ketë edhe një blerje tjetër në krahun e djathtë ndoshta, ose edhe në krahun e majt, sepse për mua nuk është se më bindën shumë edhe Shaqe dhe Zenullari. Shikoja në disa momente që trajneri i trishte vëmendjen në Shaqes sepse nuk bënte veprimet e duhura në fushën e lojës. Gjithashtu dhe Vangjeli 3-4 topa të cilët ishin shumë të thjeshta për të kapur, i lejonte që të kalonin vin ansore dhe të merrte kundërshtari njëri vënie me duar. Pra, këta lojtar Brendon, ne i kemi parë dhe në kategorinë superiore, ne i kemi parë dhe në kategorinë e parë. Nuk janë një garanci për të dyja krahët e Skënderbeut. Pra nuk janë një garanci për Skënderbeun në superiore. Nuk e di si e shikojnë drejtuesit, nuk e di si do procedojnë, po për mua mundësinë në krahun e majt duhet ja japin atë djalit Grashdani, sepse ai duket me të dhëna shumë të mira, e pash hyri në pjesën e dytë, dha 2 krosime shumë të mira, dominonte krahun. Gjithsesi nuk luajti në mbrojtësi majtë, luajti në mesfush. Plus është vetëm 17 vjet dhe plotson dhe këtë kriterin e. Jo, është 19 djali. Është 19, po i ka mbushur sapo i ka mbushur në majtë. Gjithsesi plotson kriterin me sa pyeta. Po, mund të luaj këtë sezon. Po, mund të luaj, kështu që duhet të shikojnë sepse e kanë djaloshin aty dhe pa bler lojtar të rinj që mund të aprovojnë në krahun e majt, sepse vazhdon dhe në krahun e majt dhe në krahun e djathtë vazhdojnë të kemi një problematik të cilën nuk po e zgjidhin dot as Shaqe, as Zenullari dhe as Vangjeli me Keqardhi, e them se ose themi nuk parinë dot të ngrejnë nivelin e tyre, nuk parinë të përmirësojnë. Përpara se të vazhdojmë me analizën e lojtarëve të tjerë, unë do doja që të freskoheshim pak tani me ujin Pajko që na e sjell në studio IDD SHPK. Uji Pajko është një ujë i cili vjen nga shteti i Greqisë dhe mund ta gjeni në çdo supermarket, në supermarket Spar dhe së shpejti në çdo supermarket të qytetit të Korçës.
Mirë, duhet të thënë që pas ditëve të freskëta që kaluam në Korçë edhe përsëri vapa, kështu që uji është i domosdoshëm për të freskuar dhe gjithmonë uji është jetë, kështu që Brendon do të pyesja për lojtarin Drame, sepse më duk një lojtar me shumë cilësi. Dhe që ishte, duhet të thënë, vinte pas disa ditësh stërvitje, pra nuk ishte shumë kohë në stërvitje me skuadrën dhe debutonte dhe si ndeshje e parë më ka surprizuar deri diku do thosha për ndryrje dhe pozicionimin, dy luftimet që ka fituar, pra ishte një lojtar që bënte diferencën dhe nga ana fizike. Teknikisht nuk është se me lande impresë të veçantë, po ishte një teknik të mjaftueshme besoj unë për nivelin e kampionatit shqiptar dhe është një lojtar që besoj mund të jetë lojtar me vlera për mund të them që ishte një motor në mes në fushë që nuk ndaloi së vrapuari në asnjë moment. Po, edhe në pjesën e dytë deri në momentin që e nxori nga fusha trajneri Ahmata, ishte nga lojtarët më aktivë të Skënderbeut në fushën e lojës. Dhe për mendimin tim mes fusha, përtej asaj çështjes Estrela që ka dalë këtij javë, pra lojtari i cili ka një kontratë me klubin e Skënderbeut dhe për këtë sezon, por që me sa duket ka pasur një pak kënaqësi edhe në pjesën që do ta cekim më pas intervistën e trajnerit Ahmata kur tha atë shprehjen, pra që më duhet një lojtar që ti bëj të dyja fazat sepse sot në futbollin modern të bësh një fazë nuk mjafton, qoftë kjo edhe në futbollin shqiptar. Estrela Kështu që Estrela ne siç the ti e kemi ndikur dhe në Superligë dhe në kategorinë e parë është një lojtar që fazën defensive e ka pak vështirë ta bëj, domethënë mendon vetëm të ri aty në fushë të vertikalizoj lart, por për të kthyer pasaj dhe puna është që sot në futbollin modern skuadrat duhet ta bëjnë fazën mbrojtëse dhe fazën sulmuese si grup, pra nuk është si dikur që me reparte që mbron vetëm mbrojtja, sulmon vetëm sulmi, kështu që në këtë aspekt do t'i jap një farë të drejtë nga ky këndvështrim trajnerit Ahmataj dhe mbetet për të para do arrijë gjuhën e zgjidhjes besoj drejtuesit me Estrelën se si do të jetë vijimi. Unë ta kam thënë edhe në mënyrë konfidenciale bashkë, po e them edhe për gjithë publikun, Estrelës si duket vetja sikur është Vitinha. Mirë po, nëse shikon Vitinhan, Estrela Vitinhan e gjen gjithnjë tek 16 kur ekipi është në fazën mbrojtëse. Trajneri e ka kapur shumë bukur mënyrën se si ai lojtar nuk performon në fazën mbrojtëse dhe kështu ka dalë në përfundimin korrekt dhe të saktë që më ka pëlqyer shumë që në momentin që ka thënë që nuk e bën dot të dyja fazat e lojës, kështu që dhe në qoftë se largohet sepse ka shumë tifozë të cilët kanë simpati opinion pozitiv, po. Dhe në qoftë se largohet për mendimin tim Skënderbeu nuk u mbet asgjë nga ky largim. Vazhdojmë pak me lojtarët e tjerë. Shkojmë tek forma e Bismarck. Bismarck duhet të thënë që vjen nga një sezon me shumë probleme fizike tek vllaznia dhe mungesa aktivizimi dhe duket edhe ditën e dieshme, nëse kujtojmë isor me Strugën luajti vetëm 40 minuta dhe ditën e dieshme luajti më shumë, por duke që ishte ende në vështirësi pra nga ana fizike, kam përshtypjen se duhet ende kohë që të marrë formën e tij më të mirë. Unë kam shumë besim te Bismarck, por duke qenë se është një sulmues që ka më shumë se sa të bazuar tek shpejtësia, ka tek fiziku, pra tek duelet fizike. Besoj deri diku kjo mund të jap një farë frymarrje, një farë ndihme që ato javë deri në javën e parë të kampionatit le të themi të jetë duke reperuar me shpresën që nuk ka ndonjë dëmtim tjetër muskular apo ndonjë natyrë tjetër rrugës sepse ajo do e penalizonte shumë. Un kam shumë besim te Bismarck sepse është një sulmues që ka simpati dhe besoj se mund të arrijë atë formën që kishte, po duhet të thënë që në gjuhën popullore ishte trashur pak koka, mund të themi. Do ma kishte shtuar pak kile, ose nuk e di kush mund të jetë fjala korrekte, por që nuk ishte në atë outfitin e dur të një lojtari, siç ka qenë te Skënderbeu ose siç ishte te Vllaznia vitin e kaluar kur bëri ato ndeshjet për Europë dhe mua nuk është se mu duk mbi peshë. Ishte mbi peshë, se mora dhe informacion, ishte 3-4 kg është mbi peshë ai. Mirë, nuk është ndonjë shifër e parë. Jo 3-4 kg mbi peshë, po ishte 3-4 kg më shumë se sa që kanë gjetur. Forma optimale. Prandaj po them, po prandaj thasë nuk ishte se njerëzit mund të kujtojnë prandaj desha. Jo, mbi peshë, mbi peshë, se në bazë të gjatë. Ka njerëz që si kanë parë misorët prandaj po. Okej, thjesht unë nuk përdora fjalën e dur. Mirë. Dhe qëndrojmë te para, ishte trashur pa koka, kështu që jemi okay. Qëndrojmë tek pjesa tjetër, debutimi të Riut Shkëmbi, që duhet thënë dhe me që jemi tek Shkëmbi përmendet edhe Grardani, dua ta sqaroj edhe pak të pjesën e aktivizimit të trive. Që bëje fjalë me një tifoz, nuk e di kush ishte ai, po si lenjer këto për dhe gjithmonë sqaron tifozët, po le ti sqaroj këtu në podcast, nëse sqaron më. Po s'kaq, po kush ka pyetje? Jo, po bënim një diskutim, pasi dihet që me rregullin që tashmë vendimin që do zyrtari i Federatës Shqiptare të Futbollit javën e kaluar, u mor vendimi për aktivizimin e lojtarëve trim, pra nga datlindja 2007 e lartë në kampionatin shqiptar, ku në kategoritë e para, të dytë dhe të tretë do të aktivizohet minimumi 90 minuta një lojtar, po dhe më shumë se një lojtar. Gjë që edhe për kategoritë të ulta të Shqipërisë ai problemi që diskutuam sezonet e fundit që ishte rritur shumë numri të huajve, kjo besoj do të jetë një frymarrje për futbollistët shqiptar, pasi tashmë kemi vendimin zyrtar, pasi dilema që kishin pra që do jetë lojtari akademisë, por këta lojtarë të akademisë mund të ishin dhe të huaj edhe shqiptar, pra si do të caktohej përfundimisht, kjo ishte ajo dilema.
nëse e mban mend. Tashmë kemi të qartë që zyrtarisht duhet të jenë lojtar me pasaportë shqiptare. Pra ky rregull i aktivizimit të lojtarëve të rinj nuk vlen për lojtarët e huaj. Pra që ta kenë të qartë edhe gjithë dëgjuesit dhe ndjekësit e podcastit. Pra praktikisht duhet të jetë nga akademia ai lojtari. Jo, mund të jetë shqiptar, për shembull, nëse është në Korç, mund të jetë edhe nga një krahin tjetër i Shqipërisë ose nga Besa, nga një skuadër tjetër, e njëjta gjë edhe tek skuadrat e tjera. Qartë. Vetëm për Skënderbeun. Pra, po themi duhet të ketë pasaportë shqiptare dhe të jetë datë lindjes 2007 e lartë, pra që të jetë në moshën 19 dhe të luaj të paktën 45 minuta dhe debatin ku e kisha dhe ditën e dieshme kur po shikonin. Shkon që e dija që kisha me këtë gjë. Ishte me pjesën që po të shikosh dhe ta lexosh vendimin e federatës, paktën ashtu si e kuptoj unë dhe me sa unë jam konsultuar edhe me kolegë të tjerë edhe me specialistë të drejtës sportive. Në këtë aspekt më vjen keq aty që po debatoja dje, do i them që kam të drejtuar në këtë pjesë, pasi ata pretendonin që në momentin kur kalon ai 45 minutë, që është minimumi, që është niveli dysheme që federata ka caktuar për aktivizimin e lojtarit, pasi ndryshe u mbet ndeshje në tavolinë. Unë mbas të vendimit të federatës kuptohet që ai lojtar i ri, nëse ka luan 45, 50, 60 sa do luaj minuta, më shumë se 45 është minimumi, duhet të zvendësohet po nga një lojtar tjetër i ri. Pra po nga një lojtar tjetër U19 shqiptar. Kurse ata miq që kishim aty afër në tribun pretendonin që ishte pjesa që mund të zvendësojë nga një lojtar çfarë do, pra qofti huaj, qofti vjetër. Ashtu si në fillim, por pastaj lexuam. Në fillim, megjithatë unë t'e di që në këto vendimet edhe në këto pjesën zyrtare nuk para gaboj. Kështu që dhe këtë po e konfirmoj dhe sot në podcast që në momentin që del një lojtar i ri, duhet të zvendësohet përsëri nga një lojtar i ri, pra minimumi do të jenë 2 lojtarë të rinj që do të luajnë çdo ndeshje, njëri titullar dhe një ndeshtor, mund të jetë edhe më shumë. Kështu që minimumi çdo skuadër, jo vetëm Skënderbeu, duhet të ketë 4 apo edhe më shumë ndonjëra në skuadër, ndoshta 4-5 lojtarë të rinj në gjendje në dispozicion, pasi normal rrugës ke dëmtime, ke kartona, ke të papritura. Ti kesh gati ato. Ti kesh gati, pra ideja është të kesh në gjendje dhe është ajo që të thash unë javën e kaluar që ato duhet të mësosh formacionin, duhet të bësh formacionin me njërin nga këta. Ta kesh titullar pa diskutueshëm. Dhe duke parë dhe zgjidhjen që kishte bërë dia Mata me Shkëmbin, kam përshtypjen, shiko, mira, atë pjesën e lojës së Shkëmbit mund ta analizosh, unë kam përshtypjen jo vetëm tek Skënderbeu, dhe tek skuadrat e tjera, do i besohet më shumë fazës mes fushës dhe sulmit për aktivizimin e të rinjve. Mbrojtje atë nuk e di ti. Do ketë raste, nuk po them që s'do ketë, po që po them përgjithsisht duke njohur dhe mentalitetin e kampionatit shqiptar, përgjithsisht mund t'i besoj në dikujt që le të themi edhe po gaboj në sulm mund të gaboj një gol, kurse në mbrojtje po gaboj kthehet i vështira i gabimin në një gol, dhe mbrojtja është çik më specifike, më vështirë, dhe besoj që pjesa e të rinjve do ketë më shumë mesfushor dhe sulmues të aktivizuar se sa mbrojtës, megjithatë ky është thjesht një opinion, nuk e dim, do ta shohim pastaj gjatë sezonit. Do të bëj një paralelizëm sepse 17-18 vjet ka debutuar Kubarsi me ekipin e Barcelonës dhe ka 2 vjet që eliminon Barcelonën nga Champions League, aman shkon edhe fiton botërorin me Spanjën. Pra lojtari dhe kur është 17 vjet, në qoftë se piqet dhe arrin një kulm të mirë që ti e shikon që duken, është i dukshëm, atëherë mund të ti kesh fituar një lojtar shumë më të mirë se sa një gol. Kështu që unë s'po them mos i aktivizojnë të rinë në mbrojtje, por po them që është pak më lehtë ta aktivizosh një mesfushor dhe një sulmues. Për mua, unë do thashë pak më përpara, për mua filloi implemento me Grazhdanin në krah të majt titullar dhe pastaj shiko menaxhoje, ndroje si do duash rregulloje. Por nëse do një lojtar vërtet i cili mund t'i jap siguri, është Grazhdani, më shumë Grazhdani se sa Shkëmbi në sulmues ose winger i majt ose mesfushor. Domethënë do kesh probleme. Ti dilemën ku e ke më shumë, domethënë në pozicion i Shkëmbit apo si tu duk diel loja e Shkëmbit në pozicion, apo nga niveli? Shkëmbi Shkëmbi nuk është se unë e kam parë tek ndeshjet me Aston Villa, nuk e kam parë tek ndeshjet U19 që ka zhvilluar në kampionatin e vet. Ishte një lojtar me grintë, është një lojtar shumë i mirë që mundet të ketë të ardhmë mirë, por momentalisht akoma nuk është inkuadruar siç duhet në ekipi parë i Skënderbeu. Kështu që do ta ketë vështirë dhe nuk kemi shumë kohë. Ndërkohë që Grazhdani ishte lojtar i bërë, do thua, më thënë si të thuash, është okay ai lojtar. Atë mund ta nisësh që nesër ndeshjen e parë me Vllaznin e nis titullar për mua. Për mua e nis titullar, për mua për opinion, sa kam parë, po nuk gaboj në këtë problem, do ta kam thënë. Edhe që do të vërtetoj që nuk gaboj, do të dal tek Diallo, që ishte një lojtar Calceto, nuk atë është vetëm për Calceto. Domethënë unë nëse ai bëhet futbollist, domethënë javën e kaluar të thash nuk dua që të jem jo optimist, Thash doja që ti të bënte diçka ai lojtar ose mos isha shumë direkt me thik të prerë. Po këtë javë dhe këtë ndeshje unë ja u siguroj të gjithë shikuesve
që nëse ai bëhet futbollist, unë nuk do më shikoni me të flas për futboll. Mos dhe në fol para podcast. kohë, mos bëj premtime. Brendon. Po jo, fshati që duket nuk do ka dhaus, ka thënë populli që hyj kur ka thënë. Dhe me që se jemi te fshati, ka pa çudira futboll. me që se jemi te fshati, kemi sot në studio Mjalt Gërmenji, që të cilin na e sjell në studio Hotel Gërmenji, i cili ndodhet në rrugën nacionale Hersek Leskovik në kilometrin e 30, pra 15 minuta pa shkuar në qytetin e Leskovikut. Do të keni Hotel Gërmeni që ju ofron akomodimin, gjithashtu edhe pjesën e agroturizmit ku mund të provoni ushqime të këndshme, dhe atë që na ka sjellë sot në studio është mjalti 100% natyral, i cili ne nxjerrin vetë në kushtet e pyllit që ndodhet në Gërmenj. Kështu që nëse shkoni tek Hotel Gërmeni, mos u largoni pa marrë edhe mjaltin. Dhe kthehemi edhe një herë aty ku të thash. Unë se do jap dhe unë mendimin tim për djalin. S'kam më çfarë të them. Ky është e bast për mua. Jo bast mos e. Ore inshallah. Inshallah ai lojtar bëhet lojtar fantastik që të marr të dribloj gjithë Superligën, por nuk bën. Okej. Është lojtar për Calceto, nuk bën për futbollist. Nuk ka, domethënë ato si ta shpjegoj me ato këmbë. Nuk je për futbollist. Të qëndrojmë pak tek analiza, duke parë CV-n që ka. Duke pa nivelin, po ma lërë ta mbaj. Një lloj mos i. Që se di çfarë do të thotë. Okej, lere, lasha, vazhdo. Dhe duke parë CV-n që ka dhe pritshmëritë që kishte tek ai lojtar, edhe mua këto dy ndeshje të para nuk më ka pëlqyer. Pra ka qenë lojtar që ka zhgënjyer në raport me pritshmëritë që kishte dhe CV-n që kishte. Normalisht ka lojtarë që ngranojnë më shpejt, ka lojtarë që duan më shumë kohë, ka lojtarë që e fitojnë formën fizike me vonesë. Sa i nuk ishte çështje mbi peshën, nëse më pak më herët po flisnin për çështje. Ky ishte nën peshë mor zotri. Për mendimin tim ai është lojtar që madje edhe shpejtësinë në këto dy ndeshje nuk e din nëse është për shkak të fazës, për shkak të momentit, le të themi edhe në momentin pjesën e dytë kur trajneri Ahmata i ndryshoi dhe kraun e sulmit, patentoi të luajë me kraun me këmbë të kundër në kraun e majtë të sulmit, nga krau i djathtë që e nisi ndeshjen dhe që luajti edhe ndeshjen e parë me Strugën. Ishte një lojtar që në asnjë moment nuk u shkëput dot në duelet 1-1 me mbrojtësit e kraut, dhe për mendimin tim ose ai lojtar ka nevojë specifike, pra për një plan stërvitor specifik, nëse domethënë ai vërtet e ka potencialin, po mund mos ketë formën fizike, mund mos ketë momentin e dur psikologjik ose një arsye tjetër. Jo, s'është thënë muskuj, mund të ketë plan të posaçëm stërvitor që ta rikuperosh atë lojtar fizikisht dhe emocionalisht, sepse mund të ketë. Po ideja është ta tentojnë, edhe nëse je i bindur që ai lojtar ka potencial, kur e ke afruar mund ta tentosh. Për shëndoshjet e atij lojtarit. Tani kot. Nuk ka të bëjë vetëm me ushqimin ajo pjesë. Njeriu nuk është vetëm çështje ushqimi, është edhe çështje mendore dhe psikologjike. Nuk e di. Dhe për mendimin tim duhet ta tentojnë deri në fillim të sezonit për ta parë nëse ky lojtar e ka mundësinë të përmirësohet, të ketë hapësirë përmirësimi, apo kaq është niveli. Pra nuk do nxitohesh në atë aspektin që ti e deklarove që sot dështim. Në këtë kuptim e kisha. Dështim universal. Është ai, po më vjen keq, Gjanxhin e kemi shok, e kemi mik, po te ky lojtari ka gabuar. Jo, s'është punë miku. Ka gabuar. Është punë realiteti. Më vjen keq realiteti, po pra, realiteti ai është dështim total. Qëndrojmë pak sa. Nëse shiko, lojtarët. Okej, te lojtarët qëndruam. I morëm nga një. Sepse kemi edhe disa prej blerje të re, sepse duhet thënë që Sejdu nuk mund të debutojë. Po kur ti shikojmë ata? Jo, po, që ti njoftojmë shikuesin. Sejdu qendrmbrojtësi francez që nuk mundi të debutojë as ditën e dieshme për shkak se është duke rikëpuruar nga dëmtimi, pritet të bashkohet me grupin këtë javë, pra duke nisur nga e hëna si shtatë trajneri Ahmataj në intervistën e ditës së diel pas ndeshjes ekskluzivisht për Korçabum, dhe pritet gjithashtu afrimi i një mbrojtësi tjetër të krahut të djathtë, bë dhe një qendrmbrojtësi tjetër apo ta jap një tjetër ekskluzive që i kishin afruar ndërkohë drejtuesit, dhe pritet të prezantohet në javët në vijim. Një qendrmbrojtës. Një tjetër po. Që ishte ditën e dieshme. Dhe nga krahët janë duke negociuar për krahun e djathtë. Kështu që pritet të afrohet edhe një mbrojtës. Se përpara se të dalësh. Dhe do të jenë në dienin time dhe dy, si mund të themi, domethënë sulmuesa krahu, gjysmë sulmues, si mund t'i quajmë winger ose mesfushor sulmues, domethënë do të ketë domethënë edhe 3-4 afrime të tjera në javët në vijim te Skënderbeu, sepse po ta shikosh paksa dhe deklaratën e dieshme të trajnerit Ahmataj, ishte më shumë ideja që po ndërton diçka. Pra, është duke ndërtuar dhe është duke pritur ende, pra, domethënë ishte edhe një farë sinjali mendoj unë që i dërgoi drejtuesve
që ky grup ka një farë brumi me të cilën mund të punohet, mund të ketë një farë perspektive, gjithmonë atë idenë drejtardhmes, por ka nevojë ende për 3-4 përforcime me pesh, do thoja unë, në mënyrë që të jetë skuadra në një rrugtim sa më të sigurt dhe të jetë sa më kompetitive gjatë sezonit të ardhshëm në Superligë. Që ta mbyllim këtë pjesën e analizës së ndeshjes, lojtarët duhet ndalen pak edhe tek ndeshja, sepse ti ndale pak, po do ndalem edhe pak unë, më pas do kalojmë tek kam një pyetje dhe më pas të deklarata Ahmatajt, por shiko, për ta përmbledhur atë ndeshjen e dieshme, Skënderbeu pati disa raste ku prodhoi futboll. Pra duke që kishte brum dhe të mos zitohemi për të gjykuar pjesën e trajnerit. Këta lojtarët e di marrim edhe i gjykojmë të tërë dhe dalim në konkluzione se është shumë e vështirë për t'i parë se si janë këta lojtarë ose sa bëjnë. Po, tek trajneri unë pash disa shenja pozitive në lojë që më pëlqyen që ka një brum të dur, ka një mentalitet loje, tani është në atë fazën ku po shikon për të gjetur lojtarët që i përshtaten skemës apo në tërësi gjithë ekipit. Kështu që Skënderbeu mund të themi që prodhoi një lojë të mirë në mbrojtje, në mes në fushës, çalonte tek pjesë e sulmit sepse nuk ishte atipik, pra siç e thash, nuk shkonte dot drejt sulmit sepse kishte Djallonën në krah të sulmit që syri do të një në triblim dhe unë shikoj që ka mundësi dhe ka elemente që ky Skënderbeu mund të krijojë një ekip të simpatik, se ku do shkojnë, se çfarë do bëj do ta analizojmë. Pak më vonë se kemi atë deklaratën se tifozët u kapën shumë pas asaj deklaratës së Ahmatajt. Do ta analizojmë pak. Kjo ishte e përgjithshme e ndeshjes. Unë pash disa gjëra të mira dhe nuk dua akoma të gjykoj trajnerin dhe pse ju jeni pak të këqin sepse direkt me trajnerin e keni filluar atë luftën. Unë jam me ju gjithmonë, por nuk do ta filloj që tani luftën sepse pashë që Skënderbeu mund të kishte dritë në fund të tunelit për të krijuar një ekip simpatik. Tani prandaj kam edhe një pyetje përpara se të kalojmë tek Ahmataj. Kam vënë re që në kategorinë superiore, domethënë kjo më erdhi si duke parë Skënderbeun, pse Skënderbeu nuk thoja me mendje gjithmonë që nuk bën blerje nga ekipet e tjera shqiptare. Për shembull, Lajthin e Elbasanit ose Krujën e Durrësit e ku është, e kupton? Pse nuk arrin do ta marrë Skënderbeu klauzolën ose të plotësoj klauzolën për të marrë një lojtar shqiptar? Pse nuk afrojmë më lojtar me emër? Domethënë se lojtar të afirmuar. Sqaruam pak edhe pjesë në episodin e kaluar kur më pyetën për atë pjesën e futbollistëve nga Kosova, që pse nuk vinin më në Shqipëri apo edhe ta shpjegova pak a shumë nivelin e pagesave. Duhet të thënë që pjesën e pagesave të transferimeve në kampionatin shqiptar të paktën aq sa mbaj mendun le të themi në 2-3 dekadat e fundit, rallë, domethënë përjashtime të ralla, sidomos në një përjashtim të rallë kur them tipi Tirana Dinamo, po në një rast shumë sporadik, le të themi deri para 20 vjetësh, 15 vjetësh. Dhe pastaj Skënderbeu kur u ndërtua në Europë, domethënë me një përjashtim tipi Olainka dhe pastaj Bregu dhe Abaza nga luftëtari apo dhe ndonjë lojtar tjetër. Pra, rastet e blerjeve të kartonit tek lojtarët të kampionatit shqiptar është një diçka shumë e rrallë ose duhet të jetë një klub me potencial shumë të madh financiar. Ja kemi Egnatian aktualisht dhe nuk ble. Ka marrë një dyrat, për shembull Dajsinani mos gaboj e bleu nga kartoni nga Laçi. Po them ja, për te Dajsinanit pjesën tjetër nuk është se ka bler kartonit. Në Shqipëri për fat keq historikisht janë bërë kontrata të famshme 1 vjeçare. Pra rrallë janë bërë kontrata 2-3 vjeçare dhe ndonjëherë dhe kur janë bërë pastaj ka pasur raste klube që kanë qenë në vështirësi financiare, lojtarë që kanë hedhur klubin e gjyq në federatë ose në FIFA, pra që kanë fituar të drejtën të dalin si lojtar të lirë për shkak të mospagesës së rrogave apo për arsye të tjera nga më të ndryshme, dhe duke qenë se çdo vit ti del domethënë kontrata 1 vjeçare, kur mbaron sezoni ai është lojtar i lirë të shkojë ku do dhe kur shkon ku të doj në kuptimin ai që ofron rrogën më të lartë. Pra mungesa e profesionalizmit të thekë, domethënë duhet të ketë më shumë profesionalizëm në kjo pjesë e me Skënderbeu vitet e fundit ka bërë kontrata 3 vjeçare, 2 vjeçare Skënderbeu i ka bërë, nuk është halli i asaj pjese domethënë me lojtarët që ka ofruar, domethënë qoftë me të rinjtë, qoftë edhe me lojtarët e tjerë. Po që shumica e kampionatit shqiptar përgjithsisht, mentaliteti këtu dhe te klubet që kanë buxhete të rëndësishme dhe financa të mëdha, qoftë të kryeqytetit, qoftë dhe ekipet e sotme pretendente, ka ndryshuar për mirë, duhet thënë edhe këtë pjesën pozitive që 5 vjeçarin e fundit apo 7-8 vitet e fundit, kjo pjesë ka ndryshuar në raport me para 15 apo para 20 vitesh, po ende jemi larg atij standardit në le të themi në një farë mënyrë europiane, nëse mund ta quajmë kështu, në aspektin e marrëdhënieve kontraktuale midis lojtarëve dhe klubeve. Kështu që në Shqipëri nuk është se ka ndonjë klub, domethënë atë potencialin luksin me përjashtime të caktuara siç ishte Skënderbeu europiani dikurshëm apo Egnatia e sotme apo ndonjë klub tjetër. Skënderbeu kur ishte në Europë. Që po, kishte potencialin ta blinje domethënë që
nëse një lojtar ishte kontratë edhe për 2 vite në një klub të caktuar apo edhe në një vit për një klub të caktuar, në negociat me atë klub mund të bie dakord dhe e kishe potencialin mundësinë financiare ta blije karton. Mirë, tani kemi erdhur tek deklarata e Julian Ahmatit, të cilën ne do ta ndjekim, por përpara se ta ndjekim deklaratën e Ahmatit, unë do të përmend sponsorin tonë të radhës, i cili është Bledi Service Autocolor, i cili ndodhet 100 metra mbrapa inkubatorit të biznesit. Për çdo problem që mund të keni me makinën tuaj, me karrocerinë e makinës tuaj, drejtohuni drejt Bledi Service Autocolor për të marrë një shërbim ekonomik dhe cilësor. Ndjekim deklaratën. E kalon një fazë e parë, mund të themi që ky është ekipi pak a shumë që ju do të përballoni kampionatin? Jo, ne presim akoma lojtar, se nuk ka ardhur asëre, nuk ka ardhur një lojtar tjetër që ne kemi mbyllur marrëveshjen me të, por nuk ka kemi një. Dhe kemi dhe lojtarin që nuk është aktivizuar akoma, që në mbrojtësin që ka nga Franca, që është dëmtuar që në ditë përpara, në një dëmtim të lehtë që besoj nga ona do hyjë dhe në stërvit. Besoj që do formojmë një grup shumë të lehtë. 2 miqësore, asnjë gol. Mendoni se Po, sepse Bismarck ka një periudhë të gjatë edhe te vllaznia nuk pati aktivizime shumë dhe do ta duhet pak kohë për ta pritur dhe patjetër që është dhe pak mbrapa me stërvitjen. Dhe duhet në patjetër që të shohim dhe një lojtar tjetër në atë parë. zakonisht trajnerët nuk kënaqen kurrë me afrimet që bëhen në ekip. Jo, po ka një logjikë sepse preferuan të bëjmë 2 neshe të forta në fillim për t'i dhënë kuptojmë lojtarët që kanë ardhur që çfarë kampionati është. Sepse zakonisht fazat përjetore fillohen me neshe të lehta dhe pastaj vjen duke u vështirësuar situata. Por ne kemi një skuadër të re të ndërtuar me shumë lojtarë të rinj që kanë ardhur dhe patjetër që ata duhet njihen me forcën e këtij kampionati. Dhe pastaj do kemi dhe shumë miqësorë të tjera që do mundohemi të kristalizojmë gjërat që na duhen në një ndeshje. Por kemi marrë sinjale pozitive nga shumë lojtarë, sidomos që në mbrojtësi, disa lojtarë të tjerë, në fushorë, pra kemi parë sinjale shumë mira nga shumë lojtarë. Shumë është folur edhe për çështjen e Estrela. Keni ju ndikim këtu? Estrela është një lojtar i Skënderbeut dhe mendoj që në skuadër duhet një lojtar më me shumë agresivitet. Dhe ju e pat vetë Superliga shumë e vështirë. Estrela ka qenë dhe kur Skënderbeu nga kategoria. Nuk mendoj që vetëm të luash një fazë loje, je i dobishëm në Superligë. Në Superligë duhet të bësh të dyja fazat e lojës që të jesh i vlefshëm në një skuadër. Mund të flasim tani për një objektiv të Skënderbeut? Objektivi i Skënderbeut është gjithmonë që të ndërtojë një skuadër për të ardhmen dhe qëndrimin në mos të bjerë sërish nga kategoria. Pra, mund të themi që nuk do të jetë ky Skënderbeu pak a shumë ai Skënderbeu europian që dalë do të fillojë. Nuk mund të flasim për kemi pak më shumë se 2 javë stërvitje dhe ndoshta as emrat nuk janë mësuar lojtarëve në kaq pak kohë dhe duhet kohë që një skuadër të ndërtohet dhe të shkojnë në ato pritshmëritë. Të rëndësishme janë individët, pra individët që ne kemi afruar janë lojtarë, duken që janë lojtarë cilësor. Kjo do na ndihmojë që të ndërtojmë një skuadër. Nga ata që keni tani në ekip për momentin, ka ndonjë që do të marrë notë jo kaluese? Besoj që kemi pritshmëri më të mëdha te disa lojtarë dhe do të japim kohën e duhur atyre që të shprehen dhe pastaj mund të marrin një vendim. Profesor, po në lidhje me Nasër, si paraqitet situata me Sulmos? Nasër besoj duhet të ketë dalë viza këto ditë dhe shumë shpejt do jetë pas skuadrës. Pra edhe ai është, sepse është një lojtar i skuadrës dhe ai ndikohet mungesa e tij në skuadrë. Ndërkohë, për sa i përket Estrelës, konfirmohet që është pjesë e grupit apo do pritet një... Ka një kontratë me klubin dhe pritet që të arrijë marrëveshje. Ja ku jemi rikthyer sërish dhe përpara se të analizojmë dhe deklaratën e Ahmatit, unë do të përmendja dhe sponsorin tonë të radhës, i cili është EK Real Estate. Për çdo pronë që mund të keni në përshitje apo me qira, kontaktoni EK Real Estate dhe Visi do t'ju përgjigjet për të gjitha dokumentat, vlerësimin e pronës dhe gjithçka që ka të bëjë me këtë shitje apo lëshimin me qira që ju po bëni. Kështu që kontaktoni Visin, i cili është numri 1 për çdo problem me lidhje me pjesën imobiliare në qytetin tonë.
Kalojmë atëre Petrika tek Ahmata intervista e pashme. Nisi ti, pastaj unë jam pak më i ftohtë se ty. Ishim edhe prezent të dje në Gjerake, po të ishte më i ftohtë se mos e zakonisht je shumë mirë, po mirë ngatrova i nxehtë. Edhe meqense jam i nxehtë do freskohem me vim pa kohë patjetër. Ideja është që ditën e dieshme pas neshit kuptohet në konferencën për medias ku natyrisht e keni ndjekur në rrjetet sociale të Koça Bum intervistën ekskluzive që morëm me trajnerin Ahmata. U shpreh trajneri natyrisht për zgjedhjen e dy kundërshtarëve të parë që ishte në miqësore, që për mendimin tim ishte e drejtë, pra fakti që Ahmata i tha që u zgjodh Struga dhe Partizani si dy emra të rëndësishëm dhe skuadra me peshë për të dhënë lojtarëve të kuptojnë se ku po vinë, pra në çfarë niveli kompetitiviteti, konkurrueshmëria është kampionati, niveli kampionatit shqiptar, dhe sepse normalisht ajo që tha Ahmata është e drejtë, përgjithsisht skuadrat e mëdha, duke parë dhe emrat e mëdhenj që janë në Europë, nisnin kryesisht me skuadra të nivelit kategorisë 3, kategorisë 2, pra me skuadra më të dobta javët e para, dhe këtë e shohim normalisht edhe tek skuadrat mëdha italiane, spanjolle dhe të tjera me radhë. Kjo është diplomatike. Kjo është normale, dhe vitet e tjera Skënderbeu ka nisur me Devollin ose me skuadra të tjera të një rangu më të ulët dhe pastaj ka kaluar në miqësore më të forta. Kjo është diçka rutinë normale funksionimi e fazës përgatitore, nuk është ndonjë gjë e re. Dhe ky lloj ndryshimi si thotë Amata, le të themi, ka qenë për këtë lloj arsye, pasisisht dje dy miqësorët e radhës do të jenë me Besën dhe Pogradecin, dy skuadra pretendente të kategorisë pare që duhet thënë një ditë më herët u ndeshën ditën e shtunën, pra Skënderbeu luajti ditën e diel në Pogradec me Partizani, ditën e shtunë luajti Pogradeci me Besën dhe doli barazim 1-1. Qëndrojmë paksa tek pjesa, do thoja unë, se pjesën e Estrelës e cekëm, nuk po i qëndroj asaj pjese më, se aty i dham të drejtë të trajnerit. Tek pjesa e deklaratës, le të themi, që shkaktoi dhe më shumë diskutime, do thoja unë, apo debate në rrjetet sociale dhe tek tifozeria, ku dhe një pjesë e komentuesve apo tifozëve në rrjetet sociale të Koça Bum, po dhe jo vetëm, kanë vënë në diskutim atë deklaratë të trajnerit Ahmataj, të cilën siç e ndoqët edhe në insertin që anoncuan pak më herët, ishte pjesa që po ndërtojmë një skuadër të perspektivës, pra ideja për të ardhmen, ajo me batutët, si shta dhe Amate, ka akoma disa emra lojtarës që si kanë mësuar as tifozës, është normalisht se apo janë afruar apo janë ende në proces, dhe apo dhe lojtarë të rinj, le të themi, që janë ende duke u afirmuar nga moshat, kështu që pjesa që tha objektivi kryesor, le të themi, për këtë sezonë, se aty u kap shumica e njerëzve për pjesën e qëndrimit në kategorinë superiore. Dhe mua nuk më pëlqevi shumë ajo, sepse ajo flet qartë që ti ke një ekip ose do ndërtosh një ekip për qëndrimin në kategori. Unë do jap mendimin tim si e shikoj atë deklaratë. Për mendimin tim, trajneri Amata u tregua realist, u tregua i sinqert. Për mendimin tim nuk ka arsye të njëjtë, sepse shpesh këtu njerëzit janë bërë si punë premtimeve elektorale, se këtu kush hyn në kampionat, edhe niveli i lushnjës si Kamzës, Kastriotit apo ndonjë skuadër tjetër me radhë, të tëra pretendonin Kupat e Europës, ndonjëra shkonte në një aventurë më të madhe në vitet e kaluara. Nuk jemi ne ky lloj niveli, mo jemi një ekip që kemi shkruar historinë. Po dakord, historia mbetet aty, po nuk luan historia sot. Sot luajnë gjëra të tjera. Dhe që të jemi realistë, sinqert, një skuadër që vjen nga kategoria e parë. Tash flasim për Egnatin, modelin e Egnatia që sot është skuadra më e suksesshme për futbollin që luan dhe për rezultatet që është rrugës, se nuk e di mendet deri ku do arrijë në Kupat e Europës. Egnatia sezonin e parë kur gjendet nga kategoria me investime shumë të mëdha se këto të Skënderbeut, ka luajtur play-out për të rënë nga kategoria, pra me zor ka siguruar mbijetesën sezonin e parë Egnatia. Flamurtari nuk investoi shifra shumë të mëdha sezonin e kaluar dhe rënë nga kategoria. Dhe mund të përmend edhe emra të tjerë. Tirana dhe Vllaznia sezonet kur ka rënë nga kategoria, kanë investuar shifra të mëdha, nuk u menaxhuan si duhet dhe rënë nga kategoria. Pra, jo gjithmonë investimi gjithmonë është ajo pjesa të dish apo të kesh. Pra, duhet të kesh një të mesmetar midis investimit dhe menaxhimit të investimit. Dhe në këtë pjesë, për mendimin tim, duhet të jemi realistë, është ajo pjesa që unë kam insistuar që nga dita numër 1 e këtij podcasti, që procesi i rikthimit drejt atij Skënderbeu pretendent që dëshirojmë të gjithë, dëshiroj dhe unë, se kush është ai i çmendur, domethënë tifoz korçar këtu apo dhe në diasporë në botë që nuk e do një Skënderbeu që të rikthehet në Kupat e Europës. Dëshira është gjë tjetër, realiteti është tjetër. Atëherë me realitetin të vimë këmbë në tokë, që mos kemi atë që thosha unë në zhgënjimin se normalisht unë mund të kem dëshirë të fitoj edhe Skënderbeu Champions League, por është e pamundur. Okej. Dhe po them, Skënderbeu ka një proces, ka një rrugtim që duhet të ndjekë, është një rrugtim që do të kërkojë kohë, sepse nuk bëhen gjërat menjëherë, është ajo shpreha e famshme, Roma nuk u ndërtua në një ditë. Kështu që dhe kjo pjesë në sport ashtu dhe në jetë, asnjë sukses nuk vini me njëhershëm, sepse ka njerëz që mund të thonë, le të themi, kontekste të ndryshme mund të ketë pasur raste të ndryshme. Ka patur raste të ndryshme, po siç ka pasur dhe raste dështimit. Pra nuk ka një formulë magjike që ti po investove direkt, domethënë direkt që vitin e parë do kapësh Kupat e Europës apo do dalësh kampion apo do fitosh Kupën e Shqipërisë. Kështu që në këtë aspekt, për mendimin tim, tifozët duhet të jenë paksa më të durshëm, sepse po i theksoj.
Skënderbeu nuk ka aleat në këtë kampionat, aleati vetëm janë tifozët. Kur e përkraham në tërë këtë udhëtimin e shkretëtirës, po e quaj unë, në ditët më të errta të skuadrës, apo dhe dikur kur Skënderbeu ka qenë edhe para 20 vitesh apo para 30 vitesh në situata edhe më të vështira se sot. Kur ka qenë skuadra në atë moment, tifozët janë gjetur pranë dhe për mendimin tim tifozët duhet luajnë rolin e tifozit në pjesën që duhet vazhdojnë ta përkrajnë skuadrën. E këtë skuadrë të re që Skënderbeu po mundohet të ngrej. Pra Skënderbeu është në fazë kantieri dhe që të ngrihet një skuadër, ajo që tha Amata ai me shumë të drejtë për mendimin tim, që të ngrihet një skuadër pretendente duhet ndërtuar një bosh. Pra Skënderbeu ka larguar pothuajse gjysmën e skuadrës së sezonit të kaluar dhe që të ndërtosh atë bosh ti në ja të fjalën bosh që ti e ke çik me shumë problematik, për të ndërtuar një bosh të ri duhet kohë, pra duhet kesh 4-5 lojtarë që t'ia firmosh, të shikosh një sezon, të shikosh dhe përforcimet rrugë dhe sezon pas sezoni ti ke një bazë, ke ndërtuar një themel mbi të cilin mund të shtosh, mund të përmirësosh, mund të ndërtosh. Kështu që për mendimin tim, kjo logjikë sportive që kanë ndikur drejtuesit e Skënderbeut në kushtet aktuale është ajo që po mundohen të zbatojnë dhe trajneri ka qenë besoj unë në një linjë me filozofinë e drejtuesit në këtë aspekt. Pastaj, se neve mund të na vi pak më hidhur apo pak më ashtu se si na duket ajo pjesa e qendrimit, se duket sikur është për turp qendrimi në Superligë, për mendimin tim nuk është turp, një skuadër që vjen kategori e parë dhe është duke u ndërtuar një skuadër e re, minimumi do 6 muaj kohë, ka skuadra që ndonjëherë duan edhe më shumë se 6 muaj kohë. Dhe kur janë skuadra me buxhete shumë të mëdha me miliona euro, duan 6 muaj, një vit, varet ndonjë dhe dështojnë. Kështu që Skënderbeu aktual duhet bëj atë rrugtimin e tij, pra duhet konsolidohet si skuadër. Dhe pastaj mbi të mund të ndërtosh, mund të përmirësosh që të arrish pastaj gradualisht tek ai objektivi që të gjithë e dëshirojnë. Ke një far të drejtë, domethënë logjika është shumë e saktë kjo që përmend ti. Mirë po nuk mendojnë kështu tifozët në ndërta jam edhe unë, sepse unë do doja tani në momentin që mbaroj dënimi do doja si të thuash blim më të mirë të kampionatit shqiptar, siç morëm në atë kohë Muzakën, Emera dhe çfarë morëm, ose merr më të mirë të kampionatit shqiptar, futi ndërthurja aty me ekipin që ke, mos merr më lojtarë kështu nga YouTube-i, nga kështu siç vinë lojtarët unë tek ne, ka luajtur me Newcastle dhe ka luajtur me Barcelona. Merr ata që i njohin kampionatin, investon ata në ata lojtarë dhe unë mendoja se kështu do t'i ishte ky Skënderbeu i këtij viti. Pra do t'i ishte një Skënderbeu i cili do t'i investonte, sepse drejtuesit që ne kemi të sigurojnë që nuk është se gabojnë shumë në zgjedhjen e lojtarëve ose në përcaktimin e objektivit për në gjetjen e lojtarëve për përcaktimin objektiv, për shembull Kupat e Europës. Jam i sigurt që ato do të bënin goditjet e duhura, por jemi në këtë pikë ku jemi dhe nuk kanë ato investime që ishin më përpara. Dhe tani jemi këtu ku jemi, ku tha Brendoni, që do të ndjekim të rrjedhën logjike, shpresojmë që kjo rrjedha logjike e Brendonit apo edhe drejtuesve mos na rrezon nga kategoria, se po hym, unë kam thënë që në fillim, po hym me këtë pjesën për të mos rënë nga kategoria, kjo është më e keqe se sa nëse hyn për të luftuar për vend të katërt. Nëse hynin për vend të katërt, edhe të qëndronim në mes tabele nuk ishte gjë. Ama kur hyn kështu, ka rrezik që të marrin këto ndeshjet e para, të marrin keq dhe po të morën keq, pastaj do jetë shumë e vështirë për të siguruar edhe qëndrimin. Tani nëse ata dhe këtë sezon me një skuadër bien, atëherë ata lojtarë janë të denjë të veshin kanë në Skënderbeut. Çfarë ti bëjmë? Luaj mund dhe ti në fushë. Edhe kush digjet këtu? Po klubi vetë mban përgjegjësinë, siç mban faturën për suksesin, mban faturën dhe për dështimin, se ata po investojnë që po afrojnë këta lojtarë, po investojnë mund dhe ti, po investojnë as tifozët. Qëndrojmë në rrjedhën logjike tënde. Ne kemi atë, le të themi, dëshirën e mirë për të patur sukses, po ne thjesht do japim opinionin tonë, mendimin tonë, këndvështrimin tonë aty ku siç do të rridhin ngjarjet javë pas jave dhe tifozët do të japin mendimin e tyre pozitiv ose negativ javë pas jave, dhe të bëjnë detyrën e tifozët, ne do bëjmë detyrën e medias, drejtuesit dhe futbollistët do të bëjnë detyrën e tyre në fushë, secili të bëjë detyrat e tij. Okej, do qëndrojmë në rrjedhën logjike tënde, por që në mua ka një lloj atërmbetje sepse prisna diçka tjetër nga ky Skënderbeu, gjithsesi tani na jemi detyruar të shikojmë progresin e ekipit të Skënderbeut, nëse do të ketë progres ky ekip. Shpresojmë që të ketë, të gjithë duam më të mirën e klubit. Shpresojmë të na ecë pak ato 3-4 ndeshjet e para, sepse edhe në vitin që ne kemi dalë vend të katërt, kur ishim me Gozdenovic, sepse vinim nga kategoria e parë, edhe atë vit ne na ka ndihmuar kjo pjesa e ecjes, ecëm mirë në 3 ndeshjet e para, mundu me Gnatian, Dinamo me kë morën pikë dhe na eci, kështu që nëse na ec pak ndeshjet e parë, nëse arrim të marrim rezultate të mira, merr skuadra dhe pastaj qëndron vetë në ato ujëra. Gjithsesi shpresojmë për më të mirën që nëse ka një rrjedhë logjike, nëse ka një investim, nëse ka diçka që pritet për këtë Skënderbeu, ndoshta edhe më vonë,
atëherë të shpresojmë se do të ndodhë në kohë në vazhdim. Dhe para se të kalojmë tek Tani, komentet e disa komente tifozëve, kryesore sepse jemi në fund Brendon. Do të cekja dhe atë pjesën që tifozët ta kenë të qartë këtë gjë, domethënë situata aktuale kuptohet, pasojat e dënimit dihen ato për pjesën financiare, tër ky kalvar që kaluam, por nuk ka të bëjë kjo, domethënë merkato aktuale s'na bëu se ka shikoj ende njerëz për shkak të atij dilemës të atij kur mbaron dënimi, dua ta theksoj edhe një që s'ka të bëjë fare ajo pjesa e kur mbaron dënimi. Ditim ose mund të jetë ndonjë na lënë kështu mes tabelën ne që mos po marrim tash nëse UEFA nuk e ka, nuk zbaton vendimet tani vjet këtë bota përmbys, pastaj UEFA mund të thotë 2+2.5 edhe po jo, mund të mos e thot fare drejt. Okej, disa komente se nuk është UEFA zoti. Përpara se të lexosh komentet, më përmendem po sponsorin e fundit, i cila është Kafe Elzak, që sot na sjell çokoladën e ftohtë dhe kapuçinon e ftohtë në këtë ditë të nxehtë vere, freskoni me produktet e kafes Elzak. Pra, po thoja që kemi disa komente nga podcasti javës kaluar, kuptohet pjesa e transmetimit ndeshjes Partizanit. Falenderojmë ata që na kanë përkrahur natyrisht që presim me shumë interes emisionin. Është dikush një komentues i zakonshëm i rregullt në fakt i podcastit, Lefteri Zguris, i cili thot nuk më duk shumë entuziast e intervista e trajnerit Ahmataj në humbjen e Partizanit kur tha që Skënderbeu duhet të ruajë të ngelet në superiore, e dua nga Petrika përgjigjen, ja dhe i përgjigjen atë. Bashkë e thamë që nuk është se jemi shumë, domethënë nuk ishte shumë e ngrohtë ajo deklaratë, por që s'kemi çfarë themi, do ruajmë atë linjën logjike që tha. Realiste se sa optimiste e fryrë kot me pishmëri të kota. Duhet filloj kampionati në 15 gusht do Rina Muça që shikojmë shumë e kaluar dhe nga diaspora ndonjë ndeshje që stadiumi të jetë plot. Jo, për mua mirë ishte. S'është mendim i keq, megjithatë për fat keq federata këtu rrallë nis në mes të muajit. Federata është gati tani në shtator, po hajde. Kështu që mbrojtësi grek duket si bleri me mend, thot Renata Kolçare, fizikisht duket perfekt për atë rol, edhe për ne deri tani jemi dakord me këtë mendim. Dhe është një pyetje tjetër e fundit e Ilian Qeleshit, përshëndetje, kush mendoni se mund të fitojë kampionatin e Formula 1-shit? Pra kemi një pyetje jashtë futbollit. Okej, jashtë futbollit, po ja përgjigjen do të besoj se do të jetë Kimi Antonelli dhe do të hyjë në histori si piloti më i vogël mos gaboj që fiton kampionatin e Formula 1. Po. Mirë, i ka ardhur momenti i fundit besoj podcastit për episodin e 6. Natyrisht do të cekim në episodet e radhës dhe pjesën e Kupave të Evropës. Duhet thjesht në mbyllje të informojmë gjithë shikuesit që pjesa e Kupave të Evropës e Gnatia ka ndeshjen e kthimit në mesjavë me Çeljen dhe nga ana tjetër Dinamo ka ndeshjen e kthimit në Elbasan Arena kundër Alumin, vjen pas një barazimi 1-1 me shpresë për të kaluar, kurse Gnatia për mendimin tim, edhe pse teorikisht duket e vështirë transferta në Sloveni pas barazimit 3-3 në Rogozhin. Nuk i ka shanse tek Gnatia, jo. Për mendimin tim mund ta tentoj. Nuk po them që e ka shumë të vështirë, po mund ta tentoj, po është më e vështirë. Duhet shikoj pasaj kalimin në turën e tretë të Europa Ligës nëse eliminohet me çiftin Ararat Shamrock Rovers. Po për të qëndruar më gjatë në analizën se kush eliminohet dhe u kualifikohet, do të qëndrojmë javën e ardhshme, kështu që ju falenderojmë të gjithëve që na keni ndjekur deri në këto momente. Ju lëm të gjithë takim të martën e ardhshme në orën 20:30. Deri atëherë, miru dëgjofshi.